I shkënkurinti i përputhën, Argjendi, ishte i ftuar në emisionin e diell, ku shprehu pëlqimin për Alesia Bamin. Ai tha se e ka ndjekur prej kosh rubrikën trotuar dhe i pëlqen zgjuarësia e Alesias. Ka kohë që ndjek trotuarin, më pëlqen zgjuarësia e saj, mënyra si flet dhe si argumentan. Gjithmonë e kam pasur si një ndër pëlqimet e mia, por jo në ndonjë kuptim, e favorizoj domethënë, u shpreh Argjendi. Mëtej ai shtoi se i pëlqen dhe sensualiteti i Alesias. Nga ana tjetër, moderatorja u shpreh nga Argjendi, që ai duket një djalë shumë pozitiv.